Mirëmbrëma dhe mirëserë do të jemi në Newsline, në një pasdite e ngjeshur me informacion kjo e sot, mja fatkesisht me informacionet të cilat vinë nga kronika. Do e nisim me ngjarjen e Elbasanit, një shkëndi elektrike i ka dhënë flakën një fabrike të plastikës në zonën industriale të ish metalurgjikut, të raportohet deri tani për dy persona të lënduar të cilat po marrin ndihmë mjekësore pranë spitalit të qytetit. Sipas policisë, nga zjarri ka vetëm dëme materiale, ndërsa shtëllungat e tymit të mbuluan qytetin. Në fatmirësisht, zjarfikësit arritën të vënë situatën nën kontroll. Ne kemi në Elbasan, dy kolegët Gerta Vasku dhe Ervin Leka, të cilët do na sjellin informacion. Fillimisht do të kemë Gerta Vasku nga spitali i qytetit të Elbasanit. E kemi në një lidhje të drejtë për drejtë për të na treguar për gjendjen shëndetësore të dy personave të cilët kanë kërkuar ndihmë mjekësore në spitalin e Elbasanit si pasoj e flakëve që përfshin fabrikën. Gerta, si paraqitet gjendja e dy personave të cilët janë shtruar aktualisht në spital? Të përshëndes Viola, atëherë dy persona janë paraqitur në spitalin Elbasanit me njëherë pasi fabrika plastike në të cilën ata punonin, pra në ish kombinati metalurgjik të qytetit të Elbasanit u përfshi nga një zjarr që mori për masa të mëdha. Zyrtarisht nga spitali Elbasanit më kanë konfirmuar se dy persona të cilët kanë kërkuar ndihmë mjekësore të cilët janë paraqitur në urgjencën e spitalit nuk kanë rrezikshmëri serioze për jetën, kanë pasur vetëm probleme me frymarrje të shkaktuar si pasojë e tymit që mori për masa të mëdha pas zjarrit që përfshiu fabrikën e plastikës. Pra, ata kanë kërkuar ndihmën mjekësore për shkak të problemeve në rrugët respiratore të shkaktuara nga tymi dhe aktualisht janë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që janë paraqitur vetëm një herë pasi zjarri përfshiu fabrikën në të cilën ata punonin. Fatmirësisht, pra dy të lënduarit nuk kanë rrezikshmëri për jetën, kanë qenë vetëm tymi që ka përfshirë në fakt të gjithë zonën për shkak të zjarrit që mori për masa të mëdha në fabrikën e plastikës për shkak të djegjes së plastikës, çka ka shkaktuar probleme në rrugët e tyre të frymarrjes dhe është dashur që të paraqiten pranë urgjencës së spitalit të Elbasanit ku ka marrë ndihmë mjekësore për shkak të problemeve me frymarrjen. Bluzat e bardha sigurisht që kanë dhënë ndihmën e parë dy punonjësve të cilët kanë mbetur të lënduar lehtë nga ky zjarr që përfshiu fabrikën. Sigurisht që është dashur vetëm ndihma me anë të oksigjenit për shkak të problemeve dhe vështirësive që ata kishin me frymarrje dhe nuk kanë pasur asnjë dëmtim tjetër serioz apo djegje si pasojë e zjarrit të shkaktuar në fabrikën e plastikës. Pra fatmirësisht të dy personat të cilët kanë kërkuar asistencë mjekësore nuk kanë pasur djegje, kanë pasur probleme shëndetësore që lidhen vetëm me rrugët respiratore, kjo për shkak të tymit, shtëllungat e cilit ne i pam mbuluan qytetin. Gerta, faleminderit për informacionin. Janë jashtë rrezikut për jetën dy punonjësit e fabrikës të cilët aktualisht janë pranë spitalit të Elbasanit, siç e tham edhe një herë, me probleme vetëm në rrugët respiratore për shkak të tymit dhe fatmirësisht pa djegje. Pra kanë shpëtuar nga zjarri i cili përfshiu fabrikën. Ndërkohë, për sa i përket situatës atyshme, e tham në fakt që zjarri ka arritur të vihet nën kontroll, por edhe një herë do të lidhemi me Ervin Lekën për të na dhënë të tjera detaje. Ervin. Flakët janë arritur të vijnë në kontroll nga forcat zjarfikse të cilat me njëherë shkuan në vendin e ngjarjes, por edhe nga pamjet të cilat u transmetuan drejt për drejt në ABC News dhe pamjet që tina dërgove duke që si përfaqja që u përfshin nga zjarri ishte e konsiderueshme, po ashtu edhe dëmet të cilat mund t'jen shkaktuar. Çfarë mund t'na thuash? Në fakt është dashur rreth 2 orë punë nga forcat zjarfikse, por edhe me ndihmën e policisë së Elbasanit, në fakt kanë qenë 10 autobotet e forcave zjarfikse që kanë ndërhyrë për të neutralizuar flakët në këtë fabrikë plastike për shkak se edhe lënda pra që po digjej plastika e bënte akoma më të vështirë shuarjen totale të flakës, por edhe tymi tejet i rënd pra ka pësuar, siç edhe ne e kemi raportuar edhe një dëmtim si duket tek dy persona, ndërsa fatmirësisht pavarësisht se në vendin e ngjarjes ka pasur punëtor, bëhet fjalë për rreth 25 punonjës, të cilët ushtronin detyrën në këtë ambient të fabrike ku kanë qenë të punësuar, ata kanë mundur që të dalin me ndihmën por edhe të stafit, por edhe të punëtorëve të tjerë, pasi zona është me fabrika të tjera, të cilët kanë ardhur në ndihmë të kolegëve të tyre dhe i kanë ndihmuar për të dalë fatmirësisht pa dëmtime. Zjarri duhet theksuar se ka rënë rreth orës 15 të pasdites së sotme, ku fillimisht është dyshuar dhe vijon të pak
saktën deri në këtë moment të gjatë asaj se çfarë është mundur të kryhet nga hetimet e zjarfikës por edhe të policisë, dyshohet se ka ardhur nga një shkëndi elektrike në një panel elektrik. Ndërkohë pjesa sipër, pra edhe pjesës plastike ku prodhoheshin edhe koshët plastik, ka qenë e pajisur edhe me siç një ndryshe panelet elektrik, nga ku dyshohet se një mbingarkesë në rrjet dyshohet edhe luhati që ka pasur tensioni elektrik në këtë fabrikë të prodhimit të plastikës, ka sjell edhe shkëndijen fillestare, por për shkak të materialit lehtësisht të djegshëm, siç është plastika, ka vijuar përhapja e gjithë fabrikës duke shkrumbuar totalisht materiale që kanë qenë brenda kësaj fabrike, por duke u përhapur edhe jashtë rrethimit, pasi ka qenë një rrethim metalik, mund të themi, me pjesë rrjete metalike dhe flakët janë përhapur lehtësisht edhe jashtë kësaj magazine. Pra, ka qenë momente vendimtare të ndërhyrjes së shpejtë të zjarfikses që ka neutralizuar flakët dhe në këto momente ku në flasim zjarri është shuar totalisht dhe gjithçka pra është normalizuar këtu në Elbasan. Po, ndjekim një moment një deklaratë që u bën nga shefi i shërbimit zjarfikës së Elbasanit vetëm pak më herët për të na dhënë dhe ai për të kuptuar më tepër se çfarë ndodhi. Atë siç jemi njoftuar vetë orës 14:40 minuta për një zjarr në një fabrikë përpunimi plastike ku zjarri ka përfshirë pjesën e jashtme të fabrikës, janë përfshirë tuba plastik dhe arka. Është bërë izolimi i vatrave zjarri duke u shpëtuar fabrikat që ndodheshin gjithur. Në operacion kanë marrë pjesë 10 mjete zjarfikse nga bashkitë e Qarkut, gjithashtu dhe nga ushtria, rreth 30-40 efektiv zjarfikës, të cilët bënë të mundur shuajnë përfundimtare të zjarrit. Ka pasur ndime nga ky zjarr? Ka pasur dëmtime? Nga ky zjarr nuk ka asnjë të dëmtuar apo të aksidentuar. Po shkaku? E para prakisht dyshohet aksidental. Pra ishte një pjesë e deklaratës dhe përgjigjeve të shefit të shërbimit zjarfikës së Elbasanit për gazetarët, ndërkohë Ervin, dëmet materiale besoj janë të konsiderueshme. Dëmet materiale në fakt, siç po e theksoni dhe ju, janë të konsiderueshme pasi nga zjarri dhe materialet që kanë qenë brenda dhe kanë qenë materiale lehtësisht të djegshme, siç është plastika, pra gjithçka brenda kësaj fabrike dhe që ka qenë e shtruar në një sipërfaqe të konsiderueshme toke, pra është shkrumbuar nga zjarri ku pavarësisht ndërhyrjes së forcave zjarfikse, pra si duket flakët kanë bërë të saj duke djegur një sipërfaqe të madhe të kësaj fabrike dhe sigurisht edhe materiale që kanë qenë brenda si makinerit, por edhe pjesë të këtyre koshave plastik që përshërbenin pra për mbrëmullimin e plastikës, por edhe për punimin e tyre dhe më pas nxjerrjen e koshave plastik si duket, pra dhe janë totalisht të shkatruara për shkak të flakëve që ran pas ditën e sotme këtu në Elbasan. Mirë, edhe njëherë faleminderit Ervin Leka, ishte sërish në një raportim të drejtë për drejtë nga fabrika e plastikës e cila u përfshi nga flakët më herët gjatë të ditës së sotme. Edhe njëherë përmendim që fatmirësisht nuk ka viktima dhe nuk ka persona të lënduar seriozisht, vetëm dy persona kanë kërkuar punonjës, kanë kërkuar ndihmë mjekësore pranë spitalit të qytetit të Elbasanit me probleme në rrugët e frymarrjes, për shkak të shtollungave të tymit, të cilat nuk përfshin vetëm zonën, por thjesht të gjithë qytetin e Elbasanit. Nuk largohemi nga Elbasani. Të rriqet kurum, duke thënë se nuk do të ketë shkurtime punojësish. Kreu i bashkisë së qytetit, Gledian Latja, takoi drejtuesin e kompanisë Kurum pas largimit nga puna të rreth 500 punojësve të saj. Kryetari i bashkisë tha se nga firma kishte marrë garancinë se uzina e petzimit do të hapet brenda këtij viti, ndërsa uzina tjetër do të hapet vitin e ardhshëm. Ai tha se të gjithë punëtorët do të paguhen me pagë të plotë ata të cilët do të qëndrojnë në punë dhe me një pagesë prej 35.000 lekësh ata të cilët do të qëndrojnë në shtëpi. Asnjë punonjës i kompanisë Kurum në Elbasan nuk do të largohet nga puna dhe të gjithë do të paguhen, pavarësisht nëse uzina është në funksion apo jo. Kryetari i bashkisë Elbasanit Gledian Latja e deklaroi pas një takimi që zgjati më shumë se një orë me përfaqësues të Kurum. Arritëm në konkluzionin që në bashkëpunim edhe me sindikatën, në fakt sindikatën e punëtorëve të Kurumit, që asnjë punëtor mos largohet nga puna në një afat të pacaktuar.
të marrim garancit që pjesa e petzimit, problematikat që ka teknologjia ose linja e re e petzimit, të angazhohet kompania maksimalisht për të mbyllur procesin e investimit që duhet, ndërkohë që për pjesën e çelikut të gjithë punëtorët do të vazhdojnë të jenë në punë, asnjëri nga ato nuk do të marrë pagesë 935.000 lekë bruto në muaj. Të gjithë do të marrin dietën ushqimore, ditore, për 22 ditë në muaj, dhe ato që do të jenë në punë, në proces, pra që janë proceset teknologjike që do kërkohet, do të vazhdojnë të paguhen me 100% të pagesës, ndërsa ato që do të rrinë në shtëpi, do të vazhdojnë të paguhen sipas kontratës kolektive, por asnjëri nga ato nuk do të ketë pagesë 935.000 lekë. Këtu nuk përfshihen ata persona që kanë qenë në periudhë prove 2-3 muaj të fundit. Numri i personave të cilët kanë dalë në pension apo atyre të cilët kanë qenë në periudhën e provës 2 ose 3 mujore dhe nuk kanë qenë të përshtatshëm, flitet që mund të jenë 10-12 veta në gjithë procesin. Kryetari i bashkisë ka biseduar me përfaqësues të Kurum dhe për kohën kur fabrika mund të kthehet në funksion të plot. Prodhimin e kemi marrë garanci që do të fillojë brenda këtij viti tek petzimi dhe shpresojmë që vitin tjetër deri në pranverë të fillojë dhe çeliku. Në fund të gushtit kompania planoi se prej fillimit të muajit uzinat e çelikut dhe petëzimit në ish kombinatin metalurgjik kanë ndërprerë prodhimin. Vështirësitë ekonomike, tha kryebashkia Kullatia, i kanë shprehur dhe në bashki. Para disa kohësh në fakt ka ardhur dhe ka shprehur shqetësimin për çmimin e skrapit, i cili është rritur në bursë, por ndërkohë çmimi i prodhimit të çelikut ka mbetur po i njëjtë. Flitet për një luftë ekonomike të çelikut që i cili vjen nga Kina dhe kjo ka qenë një nga problematikat kryesore. Kurum nuk pati asnjë konferencë për media dhe as deklaratë me shkrim pas takimit që përfaqësues të kompanisë zhvillua në zyrat e tyre me kryetarin e bashkisë Elbasanit, ndryshe nga sa ishte njoftuar më herët. Të plagosurit e atentatit të djeshëm në zonën e Domboskos në kryeqytet, gjatë dëshmisë së tyre thanë se nuk e kishin parë se kush i kishte qelluar. Ata dëshmuan se nuk kishin asnjë konflikt dhe nuk ruheshin, ndërsa dje si çdo ditë pinin kafe normalisht në lagjin e tyre. Policia ende nuk ka një të dyshuar për autorin e krimit dhe asnjë motiv për ngjarje. Kastriote Lezaj dhe Renaldo Metushi, dy persona që u plagosën në atentatin e pasdites të së martës në Don Bosco, ndodhen jashtë rrezikut për jetën. 45-vjeçari Lezaj mori dy plumba, një në gjoks dhe një në krah, ndërsa 22-vjeçari Renaldo Metushi u plagos në këmbë. Ata ju nënshtruan operacioneve në spitalin e traumës për heqjen e predhave të plumbit, ndërsa momentalisht ndodhen në gjendjen stabil. Grupi hetimor ka mundur që të marrë dëshmitë paraprake dy të plagosurve. Kastriote Lezaj ka deklaruar se nuk ruhej dhe nuk ka konflikte me njëri. Po pia kafe po shtëpis me Renaldon si që bëj po thuaj se çdo ditë pasi e kam si rutinë, që pas ditë të ulemi tek lokali lagjes dhe të bisedojmë. Nuk kam do një angazhim tjetër sepse jam i papunë. Përsa i përket ngjarjes, autorët nuk i pash se gjithçka ndodhi befasisht dhe shumë shpejt. Nuk di të them se kush na ka qelluar sepse unë nuk kam konflikte me askënd dhe nuk ruam. Unë dalë çdo ditë në rrugë, në lagje dhe në kafe. Edhe i plagosurit tjetër, Renaldo Metushi, si pas dëshmisë së dhënë në polici, nuk ka mundur të shikojë autorët. Unë jam i papunë. Si që bëj zakonisht, kam dalë poshtë shtëpisë së miku tim Kastriotit për të pirë kafe. Do të them se njerëzit që kanë lokalin i njo dhe i kam miqë, pasi aty kam punuar si kamarier për një periudhë kohë. Përsa i përket autorëve, nuk mund atë shoh pasi makina ishte me shpejtësi dhe gjithçka ndodhi për shumë pak sekonda. Kam djerë një dhimbje në pjesën e këmbës dhe kuptova që jam plagosur me plumbë. Unë nuk kam konflikte dhe s'di kush mund ta ketë bërë këtë sulm ndaj nesh. Ndaj Kastriote Lezaj dhe Renaldo Metushit, u qëllua me 7 plumba, dyshohet se arma e përdorur ka qenë pistolet me silenciator, pasi sipas dëshmitarëve nuk janë dëgjuar të shtëna. E gjithë ngjarja është filmuar nga kamerat e sigurisë të lokalit ku ndodhi plagosja dyfisht. Ka dyshime se autorët kanë pasur një informator për lëvizjet e Kastriote Lezajt dhe Renaldo Metushit. Rruga ku ndodhet lokali është pa dalje dhe autorët të cilët lëvizën me një mjet Golf 5 ngjyrë gri dyshohet se kanë hyrë në afërsi të lokalit, kanë kthyer makinën dhe më pas janë afruar duke qelluar pas britur nga automjeti. Sipas asaj çka kanë filmuar kamerat e sigurisë, autorët kanë qenë të maskuar, ndërsa për t'u larguar kanë përdorur një rrugicë që të nxjerr tek spitali i traumës. Më pas janë larguar në drejtim të Kamzës, në fshatin Qereke. U gjeti djegur një automjet Golf 5 që dyshohet se u përket autorëve, ndërsa brenda saj e shkrumbuar u gjet edhe një armë zjarri. Policia ende nuk e ka të qartë objektivin e këtij sulmi me armë,
por dyshohet se atentati ishte për Kastriot Elezajn, për shkak edhe të së shkuarës së tij kriminale në Itali. Ndërkohë një pistë tjetër ku janë shtrirë hetimet është ajo e përfshirjes së mundshme të dy të plagosurve në trafikun e lëndëve narkotike. Për ngjarjen në polici janë shoqëruar 15 persona, dëshmitar okular, familjar të dy të plagosurve dhe persona që mund të kenë djeni për atentatin ndaj Elezajt dhe Metushit. Mirë, na do të flasim tani për një tjetër ngjarje të rëndë që është regjistruar në fshatin Shëna Vlash të Durrësit, të krim brenda familjes, i dyti në fakt i cili trondit zonën e Shëna Vlashit, duke kujtuar këtu krimin e rëndë të fillimit të këtij viti ku një vajzë 19 vjeçare ekzekutoi të atin me armë zjarri dhe groposi pranë banesës. Këtë herë, po në të njëjtin fshat, rezulton se djali 34 vjeçar ka vrar babain 62 vjeçar dhe e ka hedhur në pusin e banesës. Përsa i përket ngjarjes, dyshohet të ketë ndodhur rreth 20 ditë më parë, ndërkohë që është zbuluar nga ana e policisë pas dyshimeve pikërisht mbi të birin. Kam kolegun Leonida Musaj nga vendngjarja për të na dhënë detaje dhe informacione të tjera për sa i përket të këtij zhvillimi. Mirëmbrëma Leonida. Një ngjarje rreth 20 ditëve më parë që ditën e sotme është arritur të zbulohet, djali 32 vjeçar ka vrar babain dhe ka hedhur në pus. Çfarë ka ndodhur? Në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur 20 ditë më parë pikërisht në zonën ku ndodhem aktualisht, në fshatin Shën Vlash të qytetit të Durrësit, rreth 7 km larg nga qendra e qytetit të Bregdetar, ku shtetasi Esmerald Balla, 34 vjeç, ka vrar babain e tij me armë zjarri dhe më pas e ka hedhur atë në një pusë i cili ndodhej pranë banesës së tyre. Prej 20 ditësh askush nuk dinte asnjë lloj informacioni se ku ndodhej 62 vjeçari Enver Balla, i cili vetëm pak kohë parë ishte rimartuar pasi bashkëshortja e parë disa vite më parë i kishte ndëruar jetë dhe ishte që lidhën një martesë të re rreth një vit më parë, në fakt martesë e cila ishte bekuar edhe nga ana e fëmijëve të tij. 62 vjeçari ka 3 fëmijë, 2 prej të cilëve jetojnë në shtetin italian, ndërsa ai që jeton këtu është shtetasi Esmerald Balla, 34 vjeçari, i cili ishte autori i kësaj ngjarje të rëndë. Sipas dëshmisë që ai ka dhënë përpara hetuesve të policisë dhe oficerëve të policisë gjyqësore pas arrestimit, ka deklaruar se kishte një konflikt të vazhdueshëm me babain e tij për një sasi të madhe parash e cila kishte humbur nga kasaforta të cilin ata mbanin në dhomën e tyre të gjumit. Sipas Esmeraldit, babai i tij kishte marrë her pas here para të cilat nuk dihet se ku i kishte shpenzuar, pa i dhënë asnjë lloj shpjegimi për paratë të cilat ishin të tërhequr nga kasaporta që ata kishin në banesën e tyre, dhe sipas të dhënave paraprake nga dëshmia e dhënë për oficerët e policisë gjyqësore. Qeshme, policia ka mbritur pikërisht në banesën e tyre këtu në zonën e Shën Vlashit, në fshatin Shën Vlash, pasi denoncimi që bëri biri, pra 34 vjeçari, për zhdukjen e tjatit të tyre. Në zonë nuk ishte rënë në sy mungesa e tij për keq, le të themi, në një farë mënyre, pasi larguar me pushime me bashkëshortin e tij, pasi dhe bashkëshorti ishte larguar për disa ditë nga banesa e tij. Megjithatë, policia, duke pasur një eksperiencë të mëparshme pikërisht në këtë zonë, në Vlash, ku fëmijët bënë denoncim për tjatin dhe se ishte zhdukur dhe më pas e gjetën të vrarë në kasollën e bakteve, nuk e neglizhoi si ngjarje, dërgoi oficerët e saj dhe forcat e shumta të policisë, të cilët pasi shtrënguan të birin se çfarë kishte ndodhur konkretisht, më pas ai ishte dorëzuar dhe ka dhënë shpjegime për këtë ngjarje dhe ka pranuar krimin duke dhënë edhe versionin e tij të ngjarjes për një konflikt të mundshëm që ata kishin patur për njësasi të humbur parash, kishin të requr pikërisht në kasaporta që ata mbanin në banesën e tyre. Ndërko, Leonida, si u ra në gjurmët e autorit, pra si u zbuluaj që autori ishte djali, 34 vjeçari, u tha që kanë qënë pikërisht të lëvizet e këti të fundi që e quan policin drejt të zbardjes, por ajo që theti edhe eksperienca e ca muaj dhe më parë në fillim të këti viti që bëri që policia të mos neglizhonte, duke zbuluar një tjetër rast të krimit brenda familjes. Po.
Pa tjetër, Esmeraldi Shmar disa herë pyetje nga në policisë së Durrësit, është lënë sërish i lirë duke mos gritur dyshime në farë mënyre policia për ta provokuar dhe për ta mbajtur në vëzhgim. I gjithë ambienti këtu pranë banesës së tyre ka qenë monitoruar nga kamerat të spionit të policisë së Durrësit, e cila kishte monitoruar komplet këtë zonë për të parë hyrjet dhe daljet në banesën e tyre. Nuk hynte dhe nuk dilte asnjë person tjetër përveç se Esmeraldit, i cili ndodhet pikërisht në banesën e tij, pasi jeton këtu në këtë zonë. Dhe pasi është ushtruar një kontroll nga ana e efektivëve të policisë, të cilët kanë krehur pothuajse të gjithë zonën, qoftë nëpër kasollet e paktive, por qoftë edhe në bordrumin e shtëpisë dhe nëpër skutat të ndryshme, kanë arritur që të zbulojnë që pranë banesës ndodhet një pusë disa metra i thellë me ujë. Çka ka bërë që ai mos të dekompozojë, që çka ka bërë që po trupi të ruaj, po themi, ndërkohë Leonida vetëm një moment. Ruaj dhe mos të kishte një armë të këndshme. Po, vetëm një moment sepse në ekran jemi duke pasuruar edhe foton e autorit të krimit dhe të babait të tij 62 vjeçar. Po Leonida. Po, janë pikërisht autori i krimit Esmerald Balla dhe viktima Enver Balla, 62 vjeç. Deri disa ditë më parë ka qenë një familje shumë e mirë dhe pa konflikte në brëndësitë kësaj familje. Madje në çfarë kemi zbuluar edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, rreth një muaj më parë, 40 ditë më parë, diçka e tillë ka patur datëlindjen 62 vjeçari, i ka bërë një surprizë pikërisht Esmeralda Ballas dhe familjarët e tij, duke e uruar kryefamiliarin për vite, për më shumë vite të lumtura dhe pranë gjirit të familjes. Pra kjo të regon që ka patur një marrëdhënie korrekte deri sa disa vitë më parë Viola, ku ditët e fundit duket me humbjen e një sasie të konsiderueshme parash në kasoforti që ata mbanin të dy në dhomën e tyre të gjumit. Esmeraldi ka zbuluar të mungon një sasie konsiderueshme parash dhe aty ka nisur edhe konflikti me babain. Mirë, nëse kemi diçka tjetër për të shtuar, Leonida? Në fakt, to janë informacionet që unë kam arritur të grumbulloj dhe në këto momente në përmjet grupit e timit dhe banorve këtu në zonë. Unë kam kryer edhe kam realizuar një intervist me kushurirën e viktimës dhe të afrëmën e kësaj familje, e cila ka shprehur e tronditur, pasi edhe ajo, deri në mbrëmjen e djeshme, kur policia ka zbritur në teren për të nxjerrë kufomën nga pusi, kufomën e 62 vjeçarit, nuk kanë kuptuar asnjë lloj gjëje të dyshimt, pasi e dinë se kështë shkuar me pushime. Mirë, të falenderoj, kolegu. Pra vetëm një moment, nëse e kemi gati dhe intervistën që Leonida Musaj ka arritur të realizoj me një nga familjarët e viktimës dhe të autorit. Një sekund. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Qëpar i kini këta me mbje mërbala? Unë me mbje mërbala e kam pushëri. Babalar bin kushërit parë, onë me pëndjerin e me fëmi bin kushërit të dytë. Qëfar ka ndodhë në djenin të ndë? Djenin time vetëm ka që morë vesh që humi, nga djali vetë, djali e nëzori. Humi e po mirë që da vi, ka i nga mi pëshime, se kanë baki shumë, ka i me pëshime dhe që da vi. Ta ne e ko morë vesh, ja. Të kam vlaj të afer, përshkoj ke vlaj. 20 ditë nuk morët vesh fare? Ja, vetëm ka i nga shpia dhe ka që. A kishë një konflikt në dinin tuaj? Ja, në dinin time, ja, unë aty kam blaj, në dinin time s'kan pas më martoj qënë në vogël. Kure martoj qënë në vogël? Tani, në kanja dë mund, nuk kam atë. U knaqëm, letëm dasëm, dinon pësht njësit, u knaqëm. Esmeraldi është djali matha për djali vogël? Ja, Esmeraldi është i para funit. Sa fëmi ka viktima? Ka tëre quna, dy patin gali, një këtu. Kush ishte këtu? Esmeraldi. Esmeraldi rritë në një shtëpi me ta? Pa. Marto, i da në razin. O, verta, shkam gju që do marto, shpota, pes një, e për do marrë një grupë shpi. E për mjë, të ka në razin që unë atë, pa. Edhe... Pra, bashorte i ka vdekur e në verit? Pa. Kur i ka vdekur? Për zotin, për me hamendje, për ta tham, nuk ka një 5 vjetë, ma te i për, me të gënjë, për kaqë. Kishti u martuar në veri? Po, ja dhe në vetë razin, fëmit. Sa ka që është martuar në veri? Nuk ka shumë, se ka bo vite. Po mos ndoshta ka nisur një konflikt për nusën e re? Të të gënjej. Nusë e re, sa vjeqe ishte? Nusë e vjeqe me një 50, më te, para që me
se e njafë kështu se kam patu dhe shku ke vlaj. Po, me të gënyë, ma te për nuk është. Nga paracitja për flasë. Da kupton? Po, së kështë e lintë mjetë, ja i kështë dhe glasë ajë buri. Edhe, bëri bëgjan, ajë, thuja, buri motërës vetë të qytetër e një. Po, në një konflikt për qështë e parash kishin? Ja, si ka më ngu kur, paraja. Si ka më ngu? Ja. Me qëfar merën ata? Me bakti. Shesin qumësht? Shesin qumësht me makinë, me blektori, shesin fizika lopë të atë një tuk lopë, një tuk dele, vica, nuk ka qenë me bokë skandal, po. Qa me ndoni se më të ke ndodhur? Për zotin vetëm gënjej, zdi që të të më të rejot, vetëm me të gënjej. A kishë të rje dalje me ato jo? Po, jo, su, për dita unë aty këm pas vlaj, nanëm këtu, po, shkonim për qoka, për shmoli. Pra zonja ishte një afër me e viktimës dhe e autorit së ngjarjes. Leonida, unë të falenderoj për informacionet që sole nga Shëna Vlashi në një fshat i Durrësit, ku edhe njërë kujtojmë që djali 34 vjeçar, rreth 20 ditë më parë, vrau të atin dhe më pas e hodhi në pusin pranë në banesës. Kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe bashkë do rikthehemi me tjera informacionet. Jemi sërish drejt për drejt në studio, vazhdojmë bashkë me të tjera informacionet, po shkojnë drejt të përfundimit, hetimet për Ilir Metëm dhe Monika Kryemadhin. Apo të njënës ka mësuar se hetuesit kanë përfunduar marje në pyetjet të gjithë personave, për shirë këtu edhe dy ish bashkëshorë të cilët janë në hetim për pastrim parash dhe për fshehje pasurie. Mes personave të pyetur nga oficerët të SPAK është edhe një biznesmen shqiptar i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hetimet e prokurisë së posaçme të nisura nga ish presidentit Ilir Meta dhe ish bashkëshorte së tij Monika Kryemadhi janë në fazën përfundimtare. Mësohet se deri më tani SPAK ka përfunduar fazën e parë të marrjes së pyetjeve të personave që kanë dhënë sqarime mbi hetimet e SPAK të nisura ndaj Metës së Kryemadhit për veprat penale të pastrimit të parave dhe mosdeklarimit të pasurisë. Tashmë hetuesit janë duke shqyrtuar dokumentat e sekuestruar që pritet të vinë në ndihmë hetimeve të nisura për çiftin Meta Kryemadhi. Gjatë muajit korik, në SPAK u pyetën edhe Meta dhe Kryemadhi në cilësinë e personave që kanë djeni. Në atë kohë vetë Kryemadhi pranoi se ishte thirrur për të dhënë sqarime mbi hetimet e nisura mbi verifikimin e pasurisë, ndërsa ish presidenti Meta në daljen për mediat nuk pranoi të japë sqarime. Gjithashtu në pyetje është marrë edhe nëna e Monika Kryemadhit, Fatime Kryemadhi, por edhe persona të tjerë që kanë lidhje me transaksione bankare që janë transferuar kryesisht në drejtim të fëmijëve të çiftit Meta Kryemadhi. Nga ana tjetër, SPAK ka kërkuar informacione edhe tek një biznesmen shqiptar që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bëhet fjalë për shtetasin Adrian Shatku, që ka dhënë sqarime mbi njohjen që ka patur me ish presidentin Meta, por edhe familjar të këtij të fundit. Ndërkohë, prokuria e posaçme po kryen veprime hetimore në lidhje me dy kallëzime të regjistruara në një të vetëm. I pari lidhet me disa ndërhyrje estetike të çiftit Meta Kryemadhi në një klinikë në Shqipëri, ndërsa nuk janë deklaruar burimi të ardhurave. Dhe i dyti me një shumë prej $700 që është paguar për lobimin në Amerikë të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, por nuk është deklaruar burimi i tyre. SPAK që prej muajsh tashmë ka nisur hetimin e pasurive, origjinës së pasurive të familjes së Sali Berishës, po heton edhe fondet edhe pasuritë e palueshme të Fondacionit Fëmijët Shqiptar të ngritur nga bashkëshortja e tij, Liri Berisha. Prokuroria e posaçme po heton të gjithë ardhurat dhe shpenzimet e fondacionit. Në verifikim ndërkohë është edhe blerja e selis qendrore të fondacionit në zonën e Farkës. Prokuroria e posaçme po verifikon të gjitha pasurit, por edhe transakcionet bankare të ish-kryeministrit Sali Berisha, si dhe të afërmet të tij, pas nisjes së hetimeve në lidhje me privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Në sitën e hetuesve kanë kaluar dhe pasurinë në emër të bashkëshortes së tij, Liri Berisha, përfshi dhe fondacionin e themeluar për saj Fëmijët Shqiptar. Mësohet se SPAK po analizon të ardhurat, por edhe shpenzimet e fondacionit, përfshi donacione dhe blerje. Gjithashtu në verifikim po kalon edhe blera një godine në zonën e Farkës, që aktualisht përdoret si seli qendrore e fondacionit. Në kuadër të hetimeve pasurore të nisura ndaj ish-kryeministit Berisha, që po hetohet për korrupsion, janë pyetur edhe biznesmenë që vitet e fundit kanë patur transaksione financiare
për shitblerje pasurisht të paluajshme. Gjithashtu në verifikimin dhe pasurit e dhëndrit të Berishës, jam marrë për Maltezit, bashkëshorte së këtij të fundit Argita Berishës, si dhe ato të Shkërzim Berishës. Aktualisht ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndriti jam marrë për Maltezi mbahen në masën e arrestit shtëpiak për akuzën e korrupsionit në lidhje me dosjen për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Prej tetorit të vitit të kaluar, SPA ka vënë në sekuestro të paktën 16 pasuri në pronësi të jam marrë për Maltezit, me dyshimin se ato janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Ndërsa Berisha nuk e ka përcem pragun e banesës ku është izoluar, vendimarrja në Partinë Demokratike ja ka deleguar Flamur Nokës. Numri 2 se Liz Blu për mes një udhëzimi kërkon në bashkëpunimin e strukturave të krijuara paralelisht, ndërsa PD ishte ndarë në dy pjesë mes Berishës dhe Bashës. Sali Berisha nuk merr pjesë fizikisht në asnjë mbledhje që prej izolimit të tij në arrest shtëpie për çështjen Partizani në dhjetor të vitit të shkuar. Kryetari i PD-s ia ka dorëzuar volën Flamur Nokës, që me firmën e tij po i drejton punët e partisë, që së fundmi duket se po i ndes motorët për fushatën e pranverës. Por para se të dalë në terren, Flamur Noka kërkon që të afrojë në PD ata që shkuan tek Basha kur ai mbante logon dhe volën e PD-s. Në një udhëzim të numrit 2 të PD-s, demokratët që shkuan me Bashën cilësohen struktura paralele dhe u kërkon drejtuesve të degve që të krijojnë kushtet që ata të ribashkohen. Ata që kanë qenë organet vendimarrëse të degve të rifuten sërish si të tillë. Antarët e kryesisë të ish strukturës paralele do të kooptohen në degën përkatëse për sërish si antar kryesie. Drejtuesit e grup seksioneve dhe seksioneve do të inkorporohen sipas rastit në kryesinë e grup seksioneve dhe të seksioneve. Detyrën për ta bërë bashkimin e kanë kryetarët e degëve sipas këtij udhëzimi dhe drejtuesve politik demokrat. Javët në vijim do të tregojnë se sa sukses do të arrijë ky udhëzim, ndërsa Lulzim Basha, edhe pse vetëm një deputet, vijon të mbajë zyrat dhe të flasë për përfshirje në zgjedhjet e 2025-s, si ndar nga Berisha. Apo njëkohësisht Enkelejt Alibejt me një grup që paraqeshorit mbështeste Bashën, tashmë po përpiqet të krijojë një forcë të re politike, duke mbledhur rreth vetes zërat anti-Berisha. Ne shkëputemi për të ndjekur drejt për drejt në Durrës, hapjen e Akademisë së Futbollit Dyra City, një projekt i Manchester City me mbështetjen e qeverisë shqiptare. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit ka fjalën. Edhe të cilët kanë bërë një punë të shkëlqyer që ne arritëm të finalizojmë pikërisht ngritjen, strukturën e Manchester City-t në qytetin e Durrësit, kur kryeministri më tha që në Durrës do të cilim shkollën dhe akademinë elitare të Manchester City-t, në fakt më duk si një ëndër, e para sepse kjo do të ishte një mundësi e artë për të rinjt, të vegjlit, djemtë e qytetit të Durrësit dhe jo vetëm për gjithë shqiptarët dhe themi, por edhe sepse do të kishim mundësi që fëmijët tanë të trajnohen nga trajner kaq të përgatitur dhe elitar të kësaj skuadre me një emër shumë të rëndësishëm në mbar botën. Megjithëse më zgjon edhe tjetër mundësia që të flas për këtë projekt, le të themi me kamerat përball, do të dëshiroja të bëja disa falënderime për njerëzit që na kanë shoqëruar në këtë rrugtim, i cili ka qenë një punë shumë intensive. Dhe në fakt dua që të falenderoj Gjorgjinën të parën që ka bërë të mundur ndjekjen e gjitha fazave të kontratës, Jonathan Gavi, i cili ka qenë me ne në ato fazat e trajnimit fillestare të fëmijëve që janë bërë në qytetin e Durrësit dhe në qytetin e Tiranës. Një falënderim për Elirën, e cila ka ndjekur hap pas hapi kontratën dhe pjesë stafit të kryeministrit. Dua të falenderoj Vis Kushin, që në atë kohë ka mbajtur detyrën e ministres arsimit dhe sportit, e cila gjithashtu ka bërë një punë të jashtëzakonshme së bashku me gjithë ekipin. Durrës Marina dhe Eagle Hillsi, që janë pjesë e strukturave që financojnë kontratën me Manchester City-n, dhe gjithë ata që janë angazhuar për të realizuar këtë projekt në qytetin e Durrësit. Lajmi i mirë është që shkolla dhe akademia elitare kanë tirë saj kanë filluar nga puna prej pak ditësh. Kështu që ne besojmë për një kohë shumë të shkurtër, trajnimet dhe pjesët e orëve të shërbimit për fëmijët do të realizohen në këtë shkollë dhe në këtë akademi,
që do tjetë një krenari jo vetëm për qytetin e Durrësit, por do tjetë një krenari për Shqipërinë dhe për gjithë Ballkanin perëndimor. Ju faleminderit gjithëve që jeni sot këtu, ju uroj shumë suksese gjithë vegjëlve që i shohin plot emocion që do të fillojnë ndeshjen pak pas minutash dhe ju uroj suksese. Faleminderit. Faleminderit. Unë si gjithmonë po marr një kështu reputacion që harroj njerëz kur adresoj, kështu që do doja edhe një herë të falenderoj Elirën sepse realisht ka qenë një element shumë i fortë pa cilën ne nuk do të kishim dalë, do të ishim sot këtu. Gjithashtu do të falenderoj edhe Olympic Park që na ka hapur derën për të qenë tek këto ambiente, të cilat do na mundsojnë që ne ta nisim servitin. Do të pa humbur kohë do të ftoja Georgina Busquets, Managing Director e programit të edukimit të Manchester City. Thank you, Georgi. Good afternoon, Elira, Mayor, Executive Director, parents, children. It's an absolute pleasure to be here. Përshëndetje të gjithëve, kryetarës së bashkisë, Elirës, fëmijëve, prindërve, është një kënaqësi e madhe që jemi këtu. It's an absolute pleasure to be here on such a special day today as we are inaugurating the Manchester City Football School in Durrës. Është një kënaqësi shumë e madhe që po qëndrojmë këtu sot për të inauguruar fillimin e shkollës së futbollit të Manchester City këtu në Durrës. It might feel like the start, but I would like to thank the team that has been working now for more than a year, and this wouldn't be possible without the Prime Minister's Office, the Ministry of Sport, the Municipality, the Foundation, the whole team. Duket sikur është vetëm fillimi, por në fakt dua të falenderoj gjithë ekipin që ka punuar prej më së një viti, zyrën e kryeministrit, Ministrinë e Arsimit, Bashkinë e Durrësit, stafin e fundacionit, ajcën edhe të gjithë që kanë bashkëpunuar për ta bërë këtë realitet. There is a lot to do still and much more to come, but we are at the beginning. We've got coaches who flew today from Manchester to join us. You will meet them. We've got, more importantly, the children and the parents, and we've got the facilities, so we can start. Kemi shumë gjëra për të bërë dhe shumë gjëra të mira do të vinë, por duhet të kënaqemi që sot kemi trajnerët nga Manchesteri, kemi prindrit fëmijët dhe jemi gati për të filluar. However, be assured that there is much more to come as the program grows in scope, depth and breadth. Por të jeni të sigurt që ka shumë më tepër gjëra që do të vinë, ndërkohë që projekti zmadhohet dhe bëhet më rëndësishëm dhe zirohet në qëllimet dhe në vizionet e tij. I didn't know much about Albania, Tirana or Durrës, but I must confess I've been impressed with the vision and the ambition of the entire team that we have worked with to make this a reality. Unë nuk e njeh Shqipërinë, Tiranën, Durrësin më përpara, por jam habitur edhe jam kënaqur me vizionin dhe ambicin e këtij ekipi që po bën të mundur punën këtu në Durrës. Speaking about ambition, I would like to tell you a little bit about how we at Manchester City see this project and which ambitions we have. Me që po flasim për ambicien, dua t'ju tregoj pak se çfarë si e shikojmë ne tek Manchester City këte projekte dhe çfarë ambicies ne kemi. First of all, it's and most importantly, it's our intention that this program caters for every children. Gjëja e parë dhe më rëndësishme është që ne dëshirojmë që ky program të shërbejë çdo fëmijë. There will be some that for whom football is a passion or an interest, and for those we will try to help them improve. Do ketë nga ta fëmijë të cilët kanë shumë pasion futbollin edhe kanë një interes të jashtëzakonshëm për futboll, ne do të ndihmojmë ata që të rriten dhe të zhvillohen. There will be some others
that see football as a companion just for a period of their life. And for those, I hope that they can learn some lessons that when you play a team sport like football and they take them with them for the rest of their life. Lessons like leadership, teamwork, discipline. Do të ketë dhe nga ta fëmi që do mere me futbol për një periud kohet shkurter, por ne do të dëshironim që dhe ata fëmi të marrin aftësit të ndryshme, të udheqjes, të punës në grup, aftësit cilët që ndrynë me ta gjithë jetën. And for those kids for whom football is an ambition or a professional aspiration, we hope to be able to give them a pathway, challenge them and discover when they reach their ceiling. Për ata që nuk e kanë thjesht pasion, por kanë një ambicie për të qenë lojtar profesionist, neve do përpiqemi që t'i japim mundësinë që zhvillohen, t'i sfidojmë për të rritur edhe të shikojmë ku do shkojmë. So as I said, this is not just for the most talented or for the most passionate or for those that see football as a temporary thing. We hope that this program has a place for everyone. Pra, ajo që po thoja është që ky projekt nuk është vetëm për ata që thjesht e kanë pasion, apo për ata që janë thjesht për një kohë të shkurtër, por ne do përpiqemi që të bëjmë maksimumin edhe për ata që e kanë futbollin një aspirat për jetën. Our second ambition is to be able to bring a little bit of Manchester to Durres. It's impossible to take a piece, lift it and put it here, but we hope that by having the coaching staff, by having ourselves who work on Manchester day in and day out, Jonathan, Gavin, the whole team, we are able to transmit this unique methodology and this unique view of football to Durres and Albania. Ambicia jonë tjetër është që të sjellim një copës Manchester këtu në Shqipëri. Kuptoj që nuk do të mund ta shkëpusim dot tokën për ta sjellë këtu, por përmes stafit që vjen këtu, know-how që vjen në Shqipëri, edhe gjithë punës që ne bëjmë së bashku me trajnerët që kanë ardhur në Shqipëri. Ata shpresojnë që të sjellin një lloj eksperiencë këtu dhe një lloj prezencë të Manchesterit në Shqipëri. So, our first ambition, cater for everyone. Our second ambition, make sure we bring you the authenticity of what Manchester City is all about. And then, the third ambition. Pra, ambicia parë ishte që ne të shërbim të gjithë fëmijëve. Ambicia dytë ishte që ne të sjellim pak nga autenticiteti i Manchester City këtu në Shqipëri dhe ambicia is that we want you to understand that we are looking and we are designing this program for the long term. So we ask you to be patient with us. Pra ambicia e tretë është që dëshirojmë që ju të kuptoni që ne po ndërtojmë këtë projekt me një këndvështrim për një zhvillim më fatgjatë, kështu që ju kërkojmë pak durim. When you do children development, it's not something that happens from one day to another. It's all about doing certain things day in and day out, and creating change that lasts for a long term. So I want to assure you and share with you that our ambition and everything that we are designing together with the team is for the long term. Pra kur punon me grup moshat, me fëmijët, nuk është një punë që bëhet shpejt e shpejt, por është një punë e vazhdueshme, dit pas dite, për të zhvilluar edhe për të ndërtuar gjithë shprehitë e nevojshme. Kështu që do të na duhet kohë për ta bërë këtë gjë dhe do na duhet bashkëpunimi të gjithëve. Just to end, I would like to say congratulations to all of the children, especially the 37 one that have been with given a scholarship. Really congratulations. And finally, dhe gjithashtu dua të të shpreh falënderimet e mia dhe urimet e mia fëmijëve, sidomos atyre fëmijëve që kanë fituar edhe bursën. Finally, thank you for joining us here today
We're hoping not only to launch a football school today, but to launch a community, a place for every child to thrive in the future. Së fundmi, dua të them që ne shpresojmë që këtu të krijojmë një komunitet, një vend ku fëmijët të shkëlqejnë edhe të zhvillohen. Faleminderit. Mirë, ne kemi ndjekur drejt për drejt një pjesë të ceremonisë zyrtare të çeljes Durasitit, akademisë, e cila është një projekt i skuadrës së futbollit Manchester City dhe me mbështetjen e qeverisë shqiptare. Ishte sot vetëm ceremonia zyrtare e hapjes, pasi kjo akademi ka tashmë rreth një vit që punon me të rinj shqiptar, me fëmijë shqiptar të cilët kanë pasion futbollin, por kanë edhe talent. Dhe rreth 30 fëmijë kishin arritur të merrnin edhe bursa. Kemi ardhur dhe në fund të Newsline, edhe njerë ju kujtoj, adresën tonë të internetit, abc.news.pikal për të tjera informacione. Po ashtu, valet 105 FM për Radio ABC, ku mund në ndishtni në gjdo moment. Pas pak, do të jeni me special report dhe me kolegu Nardin Disa.